On this day. Një 1207 lindi Jalal ad-Din Rumi, themeluesi i sektit dervishian Mevlevik nga Kenya. 1940 ka lindur Johan Svendsen, kompozitor i njohur norvegjez. 30 shtator 1906 lindi Sali Alić, shkrimtar bosnjak. 1924 është viti lindjes së Truman Capote, letrar amerikan. Në 1928 lindi Elie Wiesel, letrar amerikan dhe Nobelist për paqen. 30 shtator 1930 është ditëlindja e Ivan Ralika, shkrimtar kroat. 1931-shin është viti lindjes së Angie Dickinson, aktore amerikane. 3 vjet më vonë, më 1934 lindi Udo Jürgens, kantautor austriak. 30 shtator 1937 lindi Jurek Becker, shkrimtar gjerman. 30 shtator 1950 ka lindur Renato Zero, këngëtari dhe kantautori i famshëm italian. Sot ka ditëlindjen edhe Monica Bellucci, aktoria e famshme italiane, lindi më 30 shtator 1964. Në 1975 lindi Marion Cotillard, aktore e famshme franceze. Në 1997 lindi piloti belg i Formula 1, Max Verstappen. On this day.